Fitoria 9 majit 1945 ishte takimi I zhvilluar këtë të premte në ambientet e Muzeut Historik me nxënësit e shkollës Osokuka të Shkodrës. Drejtori I muzeut Sokol Parmeza tregon për rëndësinë e këtij aktiviteti me të rinjt. Në kuadrin e aktiviteteve që organizon Muzeumi Historik Osokuka I Shkodrës, sot kemi planifikuar dhe do të zhvillojmë një bashkëbisedim për të 10-vjetorin e përfundimit të luftës së dytë botërore në bashkëpunim me Gjimnazin Osokuka me një klasë të këtij gjimnazit. Ky takim inkuadrohet në faktin e shpjegimit, si thosh, konkret të historisë tonë, vlerat e asaj lufte, të asaj rezistencë jashtëzakonshme, sigurisht do të përqendrohet edhe në faktet se si politikisht dhe ideologjikisht lufta e dytë botërore prodhoi në historinë e planetit e ndarjen e dy kampe, ideologjikisht të papajtueshme, ku edhe ne pastaj vjedhojmë një proces historik për shkak të rrethanave që krijuan në Shqipëri dhe në Shkodër gjatë, si thosh, luftës së dytë botërore. Lufta e dytë botërore është koalicioni I parë, domethënë planetar, kundër fuqive që kërkonin dominim dhe imponim I planetin, dhe sigurisht popujt, elitet e kohës u përcaktuan dhe u sollën ashtu siç u sollën. Për sa I takon rezultatet e luftës së dytë botërore në Shqipëri, mund të krenohemi me faktin që pavarësisht diskutimeve dhe kundërshtimeve të brendshme, populli shqiptar zgjodhi rrugën e fituesit, si thosh, edhe nuk mund të kërkohet përgjegjësia të sjelljes gjatë luftës së dytë botërore për atë që ndodhi pastaj pas përfundimit të saj. Parmeza flet edhe për paradoksin që shfaq historia 80 vite më vonë. Sot në Moskë do të zhvillohen paradat për betejën për fitoren, si thosh, kundër nazifashizmit. Dhe paradoksi që do në faktin që në Moskë feston një popull I cili po tenton të sklaverojnë, si thosh, një popull tjetër. Pra, vlerat e luftës së dytë botërore janë të tilla që çojnë njeriu në mbrojtjen e njerëzisë për te çdo kufizim ideologjik, edhe vetë përcaktimin ndoshta edhe nacionalist. 9 maj mbetet një ditë e shenjtë për historinë, dita e përfundimit të luftës së dytë botërore, luftës më të egër të gjitha kohërave. Ajo mbetet një ditë e barazisë mes popujve dhe barazisë brenda shteteve, ditë e vetëvendosjes kundër imponimit nga jashtë, ku u shpall kapitullimi I Gjermanisë naziste.